kushtet dhe shpërblimet ndaj personelit të mjekësor, do të zhvendosemi në Kosovë, ku do të diskutojmë me kryetarin e Odës së Mjekëve të Kosovës, zotin Plorat Sejdiu. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni sot me ne. Mirëmëngjes, ju e falenderoj për ftesën. Në fakt, flasim për problemin e mjekëve, sa herë që jemi në kushte krize, por duket sikur i harrojmë, sa po i kalojmë këto sfida. Ju keni kërkuar rritjen e pagës mjekëve dhe infermierëve në Kosovë. Është dëgjuar thirrja juaj deri tani? Po ne të rejë në Kosovë, po në përgjithësi, flasim dhe profesion e mjekët, dhe në kohë kriza është jemi heroj dhe pastaj kalojmë në taburin e antiherojve. Shtë që nuk është asgjë e çuditshme. Ne në Kosovë është nuk ka një rregullim të mirëfillta dhe çështja e pagës së mjekut, një është një rrobë bazë e cila nuk ka asnjë shtesë tjetër siç janë ato pagesat rrezikshmërisë, pagesat e ngritjes profesionale, e dallimit mes profesionave, po një skemë shabllonë e paguar të gjithë njëjtë pa marrë parasysh punën që e bëj, dhe kjo në normal që nga ka dëmtu. Kjo krizë, apo kjo paritet, apo mos paritet i pagës për punën që bëjmë, mjekë në përgjësi dhe profesionin shëndetësor, dhe e krimi i këti probleme social, mund të theme, ka shkaktuar edhe që orientimin e vetë dhe neve se punëtorë shëndetësor në drejtimin e çështje sociale më shumë nga ankesat për kushtet e rrethit punës, për ngritjen akademike dhe profesionale tonë, dhe normal që kjo qeverit, slas shumita qeverive në të kaluarën dhe kjo tanishme, është shumë akomode të shtyja gjendën e vetë të koncentrimit vetëm të çështjet financiare që nuk është korrekte. Po, në fakt e vërtet është edhe më e thjeshtë për të gjithë kurse njeh sistemin e shëndetësisë nga brenda se si funksionon, flasësh për pjesën e pagës. Por konkretisht çfarë mendoni se do duhet të ndryshonte edhe në kushtet, aparaturat? Do të cila është ndërhyrja emergjente që mendoni se duhet të bërë? Po, ndëgjoni, spore do të thotë është punë e qeverisë dhe e vetë punëtorëve shëndetësorë ose organizatat profesionale, se qenë sindikatët dhe odat e profesionistëve në Kosovë dhe në rastin e Shqipërisë të urdhrat e profesionistëve dhe shëndetësorë, që të ngrisin apo të vend në respektin e duhur ndaj mjeku, cili do të ishte ai, është përmirësimi kushteve të punës, ofrimi kushteve optimale për ofrimin e shërbime kualitative apo mundësin që profesionistë shëndetësorë të ofrojnë dijen e tyre në vendin e punës dhe të mirë të pacientit. Dhe pastaj normal të dyja të shkonin edhe me çështjen e pagesave, sepse është absurde edhe këto diskutime tani që bën si në Shqipëri, po edhe në Kosovë, do të thotë fronti i parë, fronti i dytë. Nuk ka asnjë front i parë, asnjë front i dytë në këtë kohë këtë pandemie. Të gjithë janë të angazhuar. Ne flasim për 80% të pacientëve apo të popullatës tonë që jenë asimptomatik, dhe po ai pacient shumë të një kirurg, të një internist tjetër, dhe qka? Nuk është ai front, apo i e parë një armikut të padukshëm? To e manipulimi politike në të dyja anët e kufirit për të mundur të menaxhohet financiarisht, apo të mos preken sektoret politike që e përgatitjes financiare. Sa po mbështetet sistemi shëndetësor, mjekët, infermierët në këtë kohë pandemie? Po, asgjë ndryshim, domthonë për 4 muaj duke hequr këtë muaj qershor, janë ndarë domthonë 300 euro për secilin punëtor shëndetësor, duke është bërë një përpaktësi gjithsesi një revolt e sektorëve të ndryshme, pikërisht për faktin e selektimit të fronteve, apo dhe kjo të shqyqerim si të shkoj, po që sëse do të organizatat profesionale të mjekve edhe ato sindikale, janë shumë të qarta, sëpse qdo punëtor shëndetësori cili në mëngjes ka shkuar në punë dhe ka kryer shërbimet pavarësisht në të shërbim
specialistik, ata duhet të kompenzojnë. Mënyra e kompenzimit, atëherë është çështje që duhet të diskutohet në nivel të menaxherëve, duhet të ketë dallime apo jo. Sa i përket onës kushteve, ka shumë për të dëshiruar. Unë mendoj se ato janë përmirësuar, të flasin 3-4 muaj të fundit, falja edhe mbështetjes të organizatorëve të ndryshme në ndërkombëtare, duke filluar nga UBSH dhe Bashkimi Evropian, por ato çdo herë ku janë çështje ndihmave apo përmirësimit të kushteve në mënyrë stihike, atëherë edhe ato nuk janë ato të cilat do të rregullonin një çështje siç është për shembull në këtë rast edhe mbrojtja e kulturës në zonë në punë. Ne kemi në Kosovë 500, mbi 550 mjek, flasë vetëm për mjek të infektuar, dhe logaritmi që kjo është një përqindje shumë e madhe, në më mbërinë 25% të forcës punosër në të mjekët të cilët jenë të angazhuar në punë, dhe vetëm para me nëmë se sfarë hapsire lenë aty dhe këto, në shumicin e rastë edhe janë përshka këtë mungesës se kushtet të punët, trajnimeve para prake, për të përbëndë. Në fakt, fatkesisht në Kosovë ka patur edhe një numër të madh të mjekëve që kanë humbur jetën nga COVID-19. Ju keni marrë një nismë që duhet vlerësuar, në fakt, për të mbështetur familjet e atyre mjekëve. Por, a duhet kishte një vëmendje më të shtuar nga shteti? Sepse në fund të fundit ata kanë rënë në krye të detyrës. Po, është që oda mjekëve duke marë parasysh se me të vërtet shteti aplaudon vetëm kur i duhen punëtorë shëndetësor dhe asë njëherë me i dalin dim atyre të cilët humbin jetën në këtë rast mjekët gjatë luftës me këtë smundje, me këtë infekcion të cilën është ka shkatuar dëmet në të gjitha porët e jetës. Ne në Kosovë kemi 8 mjekë të cilët kanë humbër jetën, të gjithë që të tetët kanë qenë aktiv në ofrimin e shërbimeve shëndetësore dhe nga shteti asë edhe një ndim atyre të cilët kanë lënë pas. Oda mjekëve ka marrë vendim të thotë që këtyre familje të ndimohet me një shumë prej 1.000 euro së cilës për tyre. Spaku një solidarizim për ditët e rëndat të cilët i presin ato familje me humbje në shërë. Kjo do të duhet të do dhe ashtu si shumë një policë jetën në shërbim të shtetit, një ushtar, por jasë shteti ka për prioritet e tjera. Zoti Sejdiu, ju falenderoj shumë që ishit me ne në këtë mëngjes, juroj ditë të mbarë. Falenderoj juve shumë.